Viti 2021 mbyll me një bilans të frikshëm të vrasjeve. Rendi dhe siguria u trondit si kur më parë me 65 viktima, ku në mesin e tyre është dhe vrasja e bujsh me ish deputetit Pashko Ujka në Shkodër. Ngjarja ndodhi më 29 nëntor të 2021-it, nga shteti dhe policia ka një heshtje për këtë krim, ndaj dhe familia ka marrë në dorë hetimet. Vajza e të ndjerit Ledisia Ujka thot se kanë vendosur shumë 25.000 euro për informacionin që të dëjepet se kush dhe pse u vra baba i saj. Ne kemi vendosur shumën si familje dhe ofrojmë 25.000 euro për çdo person që ka fakte konkrete dhe prova për të gjetur vrasësin e babait tim. Këto lek janë lek që shkojnë për shpirtin e ti, për gjakun e ti, sepse i ka punuar gjithë jetën dhe ne do të bëjmë të pamundur që të vendosë drejtësia për të. Po ashtu e thot se kanë vendosur numrin e tyre personal dhe jo të policisë për arsye se nuk kanë besim, si pas saj policia ka thënë se ngjarja në shtet është e zgjidhur. Pistat e hetimit nuk do të fokusohen vetëm në Shqipëri, pasi vajza pohon se dosjen e vrasjes së babait do të hapet edhe në Itali, për arsye se ish deputeti ka pasur nën shtetësi italiane. Në lidhje me këtë krim, policia arrestoi dy të dyshuar, por më pas rezultoi se ditën kur ndodhi krimi, ata ishin në Kosovë. Ishte gjykata e shkallës së parë në Shkodër, ajo që liroi nga burgu Kristian Kelmendin dhe bashkëpunëtorin e dyshuar të tij Marian Kola. Familia sapo e ka hapur këtë dosje dhe mund të dalin në dritë faktet tronditëse.